Pierin Giovanni, i cili mbeti viktimë një atentati me armë, është jo vetëm një emër i njohur, por vjen edhe nga një familje që gëzon reputacion në qytetin e tij të lindjes. I dal nga një derë e njohur për traditat arsimtarëse të Elbasanit, mjeku psikiatër 56 vjeçar Pierin Giovanni, për disa vite drejtoi spitalin psikiatrik të qytetit. Krahas profesionit ju bashkua edhe politikës, për një kohë të gjatë u angazhua në Lëvizjen Socialiste për Integrim, ku arriti të ishte edhe kryetari i degës për Elbasanin. Në zgjedhjet e vitit 2013 garoi për deputet në radhët e LSI, por pa mundur të fitojë mandatin. LSI është parti që kujdeset për njerëzit dhe do të kujdeset akoma më shumë, sepse vota e qytetarëve është detyrimi ynë. Gjatë bashkëqeverisjes PS LSI në vitin 2014, Giovanni drejtoi drejtorinë rajonale të fondit të sigurimit të detyrueshëm të kujdesit shëndetësor në Tiranë. Por kariera e tij do të tronditet pas një skandali për rimbursimin e ilaçeve. Me urdhër të prokurorisë, ai arrestohet si i dyshuar për krimin e një skeme të madhe mashtrimi me rimbursimin e medikamenteve që i shkaktoi shtetit një dëm rreth 56 milion lekësh. Në korrik 2016, gjykata e Tiranës e dënoi Pierin Giovannin me 3 vjet burg, që u konvertua në 2 vjet gjysmë shërbim prove, si dhe heqjen e të drejtës së ushtrimit të funksioneve publike për 3 vjet. Megjithatë, ai nuk hoqi dorë në qendrën e përfshirë në politikë. Në vitin 2017, Pierin Giovanni bëhet pjesë e Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, ndërsa së fundmi, edhe pse jo në detyra funksionale, mbështeset te Partinë Socialiste. Ai u bë një nga figurat më të shigjetuara nga Partia Demokratike, duke u akuzuar për miqësi me figura të dyshuara të krimit në qytet. Së fundmi, edhe si një ndër organizatorëve të përplasjes fizike me simpatizantëve të PS dhe PD në ditën e verës në Elbasan. Partia Demokratike publikoi foton e Giovannit gjatë atij incidenti dhe akuzoi atë si organizator të grupit kriminal të Xhibrakës. Dita e verës rezultoi të ishte preludi i një kronike të parë lajmëruar, që sot përgjaku Elbasanin, si dhe përshtjelloi atmosferën e fushatës zgjedhore.